Unë do doja të shikoni më live se si ti e menaxhon e mirëmban pra e kosit. Do t'ja bëj dikujt tjetër. Po po. Do ta bëj. Se nuk është një sër, a? Ashtu, a? Po, nuk është një sër si më apo vetë si si më apo tjetër. Kështu që kujdes sa mund ngelet zero. Do shikoni tani Geto Arselimin në një pozicion me një stilist. Ja ku jemi në këndin e Berberit me Getoarin dhe Yllin. Ylli mi se erdhe. Ylli, që shme kjo mjekë që ke lonë shumë, që s'ka arë zorë që ke arë dhe ke klani, unë nuk e di. Tani, Gedi, do të shofim një aftësinë tënde stilizuse. Faktikisht thash, nuk është njëjtë si më apo vetë si dikujt, a? E di, e di. Por, le ta provojmë, ne kemi sjellë dhe një kështu këtu. Qa që jemi gojën, a? T'ja vim kështu këti? Po, të ndimoj. Shi, shi, shi. Qa, boti? Ja. Ska gjo, ashtu është vetë lojtë sopër, se nuk kanë pagu këtot marketingut. Një nga kjo ana. Okej, okay, atëhere. Në më thonë, po përshtatim, po përshtatim me kushte primitive. Po, po, këto mundësi që kemi. Sëpse... Si e bëndit ashi? Fillimisht, ajo po? Tharësja për mjekre, ka këto shumë të holë, edhe i ka dy vrima këtu. Që kur të nëzesh shumë, me dalja e riktej. Do me që mos të digi shumë. Po, fakt. Farse mjekre. Zdim në këshu në shkete që kemi mjekre shumë dvogël. Si cjapë që e këtë. Së për djekë, e? Për djekë, e? Ja, ja. Folë ti, Yllo. Yllo, folë në që ose? E lëmë atëherë Getoarin për pak sekonda, për pak çaste. Dhe kthehemi në shopin. Si ka shkuar krehja? Mirë pra, atëhere, jeni gati shifë një krye vepër në Getoarit? Ja, ku është Ylli. Nice! Fajnë dhe shumë, Ylli! Ylli, me mjekër cjapi! Në qofë se nuk donit humni asnjë nga video tona, klikoni subscribe të kanali imi YouTube-it. Për gjithë ju që bëni subscribe, 7 vjetë mbarësi.